përfundoi Videofesti Muzikor 2013. Të martën mbrëma, fatmirësisht nuk ishte rreshtë shiu. Artistët tanë parakaluan në tapetin e kuq, në të vetmin event në Kosovë, i cili sa të pak shpërblem punën dhe klipet e tyre. Veshje të ndryshme, performanca nga më të lloj-llojshmet, mysafir nga Shqipëria, Maqedonia, fituese gjithçka nga pak na solli edhe ky videofest. Për më shumë detaje se çka shkoi mirë, çka jo, e ndjekim bashkë materialin në vazhdim. U bën 11 vite që kur për të parën herë në ekran pam të gjithë yjet tanë të mbledhur në një event. Videofesti Muzikor çmpluar para dhe pas përfundimit. Nis me paknacitë e estradës që nga kategoritë e nominimeve e deri te kërcënimet dhe ofendimet nga palët prezente. Mbjetoi më shumë se një dekadë me të gjitha vështirësitë, nga së është i vetmi festivali videoklipeve në Kosovë që mbledh artist nga të gjitha trevat shqiptare dhe i udhuron çmime me bollëk. Estrada jonë ngrehur e epispilosur shihet më shumë se gjithkund tjetër duke marrur mundin kështu të vinë e të presin të uritur për të rrëmbyer ndonjë trofe. Korporata Inkus për të 11-in vit me radhë kishte sjellur disa ndryshime, duke i dhënë kështu freski. Mundi u vret, por jo gjithçka ishte në vendin e duhur. Si gjithmonë, edhe ky videofest na jep material për të komentuar, kritikuar e lakmuar për një natë estrade. Deri tash po do këtë shumë ndryshe. Do t'isha shumë e lumtur që t'kishte evenimente edhe të tjera, do me thonë për pos videofest. Stylingu i shumicës po ndoket nivel t'jash zakonshëm. Po shumë fapsir më t'madhe, njerëz më shumë dhe artist më shumë në konkurencë naturisht. Shpresoj që duhet jetë më mirë se vitet e tjera, shpresoj që do t'jetë një natë me shumë befasi, kështë që e po presim, gjithë po presim. Do më vonë më ndryshe pak, se e di që s'fitoj. Se vidim? Shumë, hitë ka shpresa, unë jëmë optimisti gjithë morë. Videofesti shuhet për parakalimin e yjeve në tapetin e kuq. Femrat në syrin e një mashkulli nuk dukeshin keq, e gjithashtu mashkujt nuk ishin për t'ingushluar. Tepihun e kuq shpesh herë kanë karakterizuar reshit e shiut, që kanë zbehur paksa glamurin e tapetit. Këtë vetë ato munguan, dhe yjet shiheshin përgjatë defilimit duke shkëlqyer e marr poza nga më të ndryshmet. Sigur se nuk rashi, me gjitha ato edhe po t'kishtë rashi, yjetë në besin një. Pa besushme kjo sa bukur, kjo ko vleft shumë për mund, ko vleft shumë të madhë, në keshë dhe në kanë film festivala, mo kjo për mua është të njash, respekt shumë të madhë, keni edhe veç isha Allah qështu edhe ma shumë. Mendoj që se cila nga ato, e ka nda kohën e bukur dhe ka dediku sot sa i mbërë. Për ta krahasuar me ndonjë event botror, larg është më e mira për këtë festival klipësh. Sidoqoftë, s'bën të jemi të ashpër, hasrat e kemi. Këtë vit munguan edhe shumë artist: Genta Ismaili, Ethnon, Labino Tahiri, Ramadan Krasniqi, Jonida Maliqi, Shkëlzen Jetishi, Baba Stars, Aurela Gaqe, Rona Nishliu, janë disa nga emrat që nuk e shkelen tapetin e kuq të këtij viti. Të tjerët erdhën për t'u argëtuar, e shikuan njëri tjetrin, por të nominuarit pretendonin edhe ndonjë çmim. Lidhje ma shumë e mjërë për me have fun sonte. Po normalisht që për deri sa videoklipi është i nominum, një gjithë prezim dhe marrë një qmim. Po edhe nëse nuk marrë një qmim. O, si di, 4 vene janë atë nominum, kësha pas e me fitu, po prapë po prezim vështë me kalu mirë. Sigurisht që është njëri për faktorëve që jam sonte këtu, për nuk është qëllimi kryesor. Kryesoria është që sonte janë lidhë krejt, është një natë shumë e veçantë për neve. Nuk e në më rëndësi i qmimet. Më rëndësi pjesëmarja, apo edhe qmimi pse jo. Si vjetë jam për të dhënë një qmim. I dëgjuam teksa flisnin duke thënë se do të jetë më ndryshe. Ndoshta ne jemi gabim se na u duk pothuajse njësoj, përveç veshjeve të lloj-llojshme e performancave në skenë, të cilat ishin më të perfeksionuara këtë vit. Po më qeni performancë ko gja interesuante sonte, shpresojmë që gjithë shka ko me shku okej, edhe mirë, edhe ka me pas pëlqimin e fansave të mi si kongë. Konga por është e re, konga dytë është veqin joftën, e shola, në më thonë, i pëlqen publikët kongën e re që ka. Mbrëmja ja u hap me një sfilat të prezantuesve nga koleksionet e dizenjatorit Valdrin Sahiti, duke vazhduar kështu më pas me performancin e Tunës dhe Sonit të këngës Vogue nga Madonna. Me veshjet të ngjashme dhe aknaqësinë e performimit rreth 8 minuta.
Besoj se ka shkuar mirë sepse ne u kënaqëm skenë, nuk e di se si është përcjellën nëpërmjet televizionit. Shpresoj vetëm që t'ju ketë pëlqyer. Nuk di ata është ish rivale apo më hetëm i rivale sa i përket punës. E thon pozitivisht se mëson e kena raport të shumë mirë, u vret edhe energjia që e kena edhe pas faktit që në shtatash mu i me zbulu që nuk kemi pas ku me najtë shumë me punu se si cila me angazhimet e veta, thjesht ajo energjia edhe ajo vibe pozitiv që kena me zveti me ndoj që ka reflektu edhe sonde që s'kem. Po Tuna, a është se pret me padurim do një qmim nga kjo brëmja? Kjo për mua është sukses shumë maj matë se sa një trofe, i cili do shta ju ta kanë aty në filestarve cilet i gëzohen edhe ty të t'jashim plunin dit për dit. Une pak si shumë kanë lehë. Prezantuesit nisën mbrëmjen. Sipas kritikëve të portaleve e gazetave, nuk ishin zgjedhja e duhur për këtë mbrëmje. Por duke pasur parasysh se ishte hera e parë e tyre në prezantim, i ja dolën mjaft mirë. Koha ju erdh edhe të nominuarve në kategori të ndryshme. Artistët si fitues të mbledhin çmimet e të mbajnë fjalimet. Ku pikë qendrore ishin frizerët, grimerët e dizajnatorët, që u lavdëruan më shumë se vetë ata që e bën këtë punë. Gjatë mbrëmjes, kishte fjalime që edhe ja futën kot. Mirë po ndër më të mirët ishte... Jam i lirë që u vlerësova për gazetarëve, pa u në shumë, për që mund dhuru për gazetarëve që njimin, për ndryshe pa gazetarë së nëtë me e gjistu asarë dhe asë qëka da që e letë vëllë në në shpipin, kështë që e respektojnë një gazetarë sa ma shumë. Qmime të ndanë nga profesionet të ndryshme njerëzish me ata që kanë të bëjnë me botën e showbizit e derit e ata që nuk e nuhasin edhe shumë këtë muhabet. Elita Rudi, njëra ndër prezantuese, u përkujdes që edhe për neve të ketë lajme për të shtjelluar. Çmimet si vjet i morën në kategori të ndryshme Elvana Gjata, Futuring 2x2, MC Kresha, Nura Istrefi, Tuna, Vesa Luma, Neki Emra, Flori Mumajesi dhe Adrian Gagja. E kur jemi të këta dy të fundit duhet të ndalemi nga se petëm si do të ketë zënga me styre dëve pas që nuk është se kanë raporte për t'i admiruar. Ja, thja shërime, top video kje bravo. Unë e kom lexu në gazeta, jo Adriani, Flori, Luft, që është do të përbalohen për mishë të përbetuar, unë nuk e pash armisin e tyre këto, për më në që gjithë kanë kalu shumë bukur. Performanca me pikat të ndryshme këngësh e valzimësh në dhuruan Nora Istrefi dhe Gena, kështu duke e publikuar këngën e tyre të re, një këngë verore dhe me një duke interesante së bashku në ushfaqen me koreografi. Të tjere që performuan ishën edhe Adrian Gagja dhe Floriani, një miks të dy këngve me një tru baleti në skenë mjaft interesante dhe jo shumë e zakonshme për një skenë në Kosovë, për duhet cekim se ndryshimin e sali asbeje pak sa shkëlqimin dhe bukurin performancës. Por lirë shumë mund të themi se ishte performanca më bombastike mbrëmjes. Kënë artë direkt në skenë, do me thëmë pas një prof tjesh kënë improvizuje në munu deri në maksimum u konë sa ma profi, sa ma bukur. Chaos gjithashtu shfaqi në skenë me performancë, Marigona pati rikthimin e tyre pas sa vitesh me këngë të re. Ardian Bujupi dhe DJ Dallull me një kolazh me dy këngë të ndryshme, të shoqëruar nga grupi baletit të Albinakos. Gjithçka e po i vinte fundi, të gjithë vesh e sy hapur po presnin që veterani i aktrimit Enver Petrovci të shqiptoj emrin e fituesit të kësaj mbrëmje. Kur u thirr emri Flori Mumajesi, salla filloi të shprazet duke mos i lënë kështu një shije të ëmbël fituesit. Për këtë lloj ndodhje tashmë jemi bërë tradicional. Do t'i një gjë, është era parë që unë si Flori Mumajesi, vetë, personalisht, marrë një shpinë parë. A mendonin pjesëmarrësit Flori si të merituarin e kësaj mbrëmja? E ka meritu plotësisht, është investim me shtini, vetur me mbytë në ujë, mas pari, se e këmë karo me pa videoklipin. Mënyra e punës të videoklipit ti është shumë detajet marrë në pini gjerimi, ta qujmë të ndytën e qujmë. është në gjerim ma shumë i dërti, po e ka pasat finesën e vetë. Elvana Gjata mos na u bë gjeloze? Gjithë shka mbete në duar dhe publikut edhe kjo është satisfaksioni me madhë që mund të marim një dhe artistët.
e lam hollin e një tetorit për të vazhduar me after party, ku nuk është se u pan edhe të gjithë të pranishëm. Ato ka të shpia, ka fotografi të shpirtit, dhe së të kujtime edhe të tovine